Kievi kryenson më të madh me dronë ndaj Rusisë që prej fillimit të luftës. Shtetet e Bashkuara dhe Britania akuzojnë Iranin se i ka dërguar Rusisë raketa për t'i përdorur në Ukrainë. Rreth 19 të vrarë nga një sulm izraelit në një kamp brenda zonës humanitare në Gazë. Mirëmbrëma dhe mirësevini në programin e zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Do të lasim në hyrje të këtij emisioni informativ mbi debatin e parë presidencial mes nënt presidentes Kamala Harris dhe ish presidentit Donald Trump sonte në mbrëmje. Ai mund të jetë vendimtar për garën presidenciale, do të sillë mendimet e ekspertëve mbi atë çka pritet sonte. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha sot se brenda 72 orësh do të dalë me kërkesa mbi gjendjen në veriun e Kosovës, ndërsa akuzoi qeverinë në Prishtinë për sulme brutale ndaj popullsisë serbe. Ai bëri komentet pas takimit me dërguarin europian Miroslav Lajçak, i cili vizitoi këtë ditë Beogradin dhe Prishtinën në një përpjekje për të ripërtërir bisedimet. Nën presidentja Kamala Harris dhe ish presidenti Donald Trump do të përballen sonte në Philadelphia në debatin e tyre të parë presidencial. Analistët thonë se kjo përballje e vështirë vendos ish prokuroren Harris përballje debatuesi të sprovuar, ish presidentin Trump. Siç njofton korrespondentja e zërit të Amerikës Anita Powell, debati mund të jetë vendimtar për garën zgjedhore për president. Në këndin republikan gjendet ish presidenti Donald Trump, duke u përpjekur të rimarë detyren pas një pauze 4-vjeçare. Thank you very much. Në anën tjetër, nën presidentja Kamala Harris, kandidatja demokrate që ka arritur entuziasmin, nësë Amerikanët pyesin nësë aja do t'ja dalë të fitoj shtëpinë e bardhë. Fushata dhe fjalori i përdorur deri më tani ka krijuar përshtypjen se debati presidenciali së martës do t'jetë si një ndeshje fort boksi. Në debatin e fundit, ish presidenti Trump doli triumfues. Disa javë pas paraqitjes së dobët në atë debat, presidenti Joe Biden njoftoi tërheqjen nga gara për të rizgjedhur. Tani ish presidenti do të përballet me kandidatën e re demokrate Harris, e cila ka vetëm disa javë që kandidon. Por analistët thonë se në këtë garë të ngushtë, ku të dy do të konkurrojnë për mbështetje nga një elektorat thellësisht i ndarë, debati mund të jetë vendimtar. Ata kanë stile shumë të ndryshme. Zoti Trump ka goditur inteligjencën e zonjës Harris dhe parashikon se shanset e tij kundër saj janë më të mira se sa me rivalin e tij të mëparshëm demokrat, presidentin Biden. Ai, presidenti Biden është më i zgjuar se ajo, tha ish presidenti Trump. Zonja Harris, ndërsa bëri një pushim nga përgatitjet për debatin, vizitoi një dyqan. U largova nga përgatitja për debatin për të parë erëzat, gjë më e mirë që kam bërë deri tani, tha ajo, ndërsa më pas u pyet se çfarë dëshiron të arrijë gjatë debatit. Ka shumë gjëra, por është koha të ndalim për çarjen dhe të ndërtojmë një rrugë të re përpara. Debati Trump-Biden i qershorit pati më shumë se 51 milion shikues. Analistët presin shifra të mëdha edhe për këtë debat, gjatë të cilit ka pritshmëri të larta për të dy pretendentët. Trump has to prove that he can be president. Trump duhet të dëshmojë se ai mund të jetë president këmbgulës dhe aq agresiv sa dëshiron të jetë pa qenë i vrazhur, nëse do të fitojë votues që ende nuk janë të përcaktuar. Kamala Harris duhet të provojë se mund të sulmojë, por edhe të tërhiqet. Ajo duhet të dëshmojë se ka dallim në mes të politikave të saj dhe të presidentit Biden, por ende vepron në të njëjtën platformë demokratike, thot Nate French nga Universiteti Wake Forest. Moderatorët do t'i pyesin kandidatet mbi çështjet kryesore si ekonomia, të drejtat riprodhuese, politika jashtme dhe çështjet e tjera. Kandidatët nuk mund të sjellin shënime me vete. Ata lejon të kenë një stilo laps, letër dhe ujë, dhe do të kenë 2 minuta për t'u përgjigjur pyetjeve. Deri diku debatet u japin mundësinë kandidatëve të thonë gjërat që duan, aspiratat e tyre, pa pasur nevojë të shpjegojnë se si do t'i realizojnë zotimet. Por aty ku debati bëhet i rëndësishëm është se si i artikulojnë që ndrimet e tyre, duke treguar se si do duken ato, për Jeremy Suri, profesor në Universitetin e Texasit. Debati zhvillohet në Philadelphia të martën në mbrëmje. Ndërsa gara presidenciale mes Republikanit Trump dhe Demokratës Harris duke tjetë ngushtë, ekspertët financiar thonë se tregu Amerikani sankcioneve po përbalet me shumë pasiguri. Ajo që Wall Street nuk dëshiron nga presidenti ardhshëm Amerikan është rritja e tatimeve dhe pasiguria politike.
Kur u pyet se cili nga kandidatët për president të Shteteve të Bashkuara, Republikani Donald Trump apo Demokratja Kamala Harris, është kandidati më i mirë për tregun amerikan të aksioneve, Liz Miller, presidente e kompanisë që ofron këshilla financiare Summit Place, u përgjigj pa hezitim. Për tregun nuk ka rëndësi se kush është presidenti i ri. Zakonisht menjëherë pas zgjedhjeve, pritshmëritë e investitorëve nga udhëheqësit e rinj për shtatën dhe tregjet lëvizin përpara, thot ajo. Por duke parë numrat e kapeleve me sloganet e Zotit Trump në një pikë për shitblerjen e aksioneve, të krijohet përshtypja se disa investitorë e kanë ndarë mendjen. Ai nuk do të rrisë tatimet mbi fitimet e investimeve në bursë dhe ka të ngjarë të paksojë rregullat për shumë sektor, si ai i energjetikës dhe bankave. Pra ai do të ishte pozitiv për aksionet, thot Jay Hatfield, shef ekzekutiv i kompanisë Infrastructure Capital Advisors. Megjithse presidenti nuk e kontrollon ekonominë, ai ose ajo mund të ndikojë përmes politikave tatimore, thon ekspertët. Disa dispozita të ligjit të miratuar gjatë administratës së presidentit Trump për shkurtimin e taksave pritet të skadojnë në fund të vitit 2025, duke shtuar pasigurinë e taksa paguesve. Nisur nga kjo, të dy kandidatët e kanë përshëndruar fushatën tek programet e tyre të taksave. Gjatë një fjalimi në klubin ekonomik të New Yorkut javën e kaluar, zoti Trump u zotua të ulë taksat për kompanitë që prodhojnë brenda vendit. Zonja Harris është zotuar për uljen e taksave për klasën e mesme. Kongresi duhet të vendosë se çfarë do të bëjë nëse do të ndryshojë ligjin mbi shkurtimet e taksave dhe vendeve të punës apo do të rinovojë atë. Pra në një farë mënyre nuk ka rëndësi se çfarë thon kandidatët presidencial, por çfarë vendos Kongresi, thot zonja Miller. Historikisht, kur shtëpia e bardhë kontrollohet nga një parti dhe kongresi nga një tjetër, kjo është në favor të tregut të aksioneve, shton ekspertja financiare. Kur një parti e vetme kontrollon kongresin dhe presidencën, historikisht tregjet nuk kanë ecur mirë, thot zonja Miller. Prandaj, ekspertët janë optimist. Ne mendojmë se zgjedhjet do të prodhojnë një qeveri të ndarë, gjë që është shpresdhënëse për bursa, thot eksperti Hatfield. Analistët paralajmërojnë luhatje në tregun e aksioneve para zgjedhjeve të 5 nëntorit. Kjo sepse gara presidenciale duket tepër e ngushtë, duke shtuar pasigurinë në Wall Street. Dy kandidatët për presidente përshkruajnë gjendjen e vendit me terma krejtësisht të ndryshme. Ish presidenti Trump shpesh paraqet një pamje më të errët, të përqendruar tek çështje si emigracioni dhe inflacioni i lartë. Ndërsa nën presidentja Harris përqendrohet tek optimizmi për të ardhmen, duke premtuar se nuk do të kthehemi më pas. Debati i parë për zgjedhjet e vitit 2024 u mbajt në qershor, ku presidenti Joe Biden bëri një paraqitje të dobët që shkaktoi tërheqjen e tij nga gara. Në atë debat pati deklarata të shumta të pavërteta nga të dy kandidatët dhe ka gjasa që përballja e sotme të ketë një pamje të ngjashme. Në faqen tonë të internetit mund të lexoni një artikull që paraqet një vështrim rreth deklaratave të pavërteta të bëra nga ish presidenti Trump dhe nën presidentja Harris gjatë aktiviteteve të fundit publike. Shtetet e Bashkuara dhe Britania akuzuan zyrtarisht Iranin sot për furnizim të Rusisë me raketa balistike dhe rreze të shkurtër veprimi për t'i përdorur në Ukrainë. Gjatë një konference për shtypin e Londër, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken dhe sekretari jashtëm britanik David Lammy paralajmëruan për sanksione që do të shpallen më vonë gjatë ditës së sotme. Komentet vijnë ndërsa zoti Blinken dhe zoti Lammy po përgatiten të bëjnë një vizitë të përbashkët nesër në Ukrainë, ku do të takohen me presidentin Volodymyr Zelensky dhe zyrtarë të tjerë të lartë për të diskutuar mbi forcimin e mbrojtjes së vendit. Kremlini po përpiqet të smbrapsë ofensivën e befasishme të Ukrainës, e cila ka arritur të marrë qindra kilometra territor në rajonin Kursk të Rusisë. Akuzat lidhur me raketat iraniane mund të inkurajojnë zotin Zelensky që të rrisë dhe mbëtej presionin ndaj Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve të tjerë për të lejuar Ukrainën që të përdor raketat furnizuara nga Perëndimi për të goditur më thellë brenda territorit rus me objektiv vendodhjet që Moska përdor për të sulmuar Ukrainën nga ajri.
Ndërka që ushtria ruse njoftoi sot se kishë shërzuar 144 dronë ukrainas të lëshuar në sulme gjatë natës që kishin si objektiv rajonet në pjesën perëndimore të Rusisë. Autoritetet ruse njoftuan se si pasojë e sulmit një person humbi jetën e të paktën tre u plagosën. Ky ishte një nga sulmet më të mëdha me dronë nga Ukraina në tokën ruse gjatë dy viteve gjysmë luftë. Sipas zyrtarëve rus, mbi 140 dronët ukrainas kishin si objektiv disa rajone ruse, përfshirë kryeqytetin Moskë dhe zonat përreth. Forcat e mbrojtjes aerore thanë se rrëzuan 20 nga dronët mbi rajonin e Moskës. Guvernatori i këtij rajoni, Andrei Voroybov, tha se si pasojë e sulmit u vra një person, u plagosën 3 të tjerë dhe u dëmtua ndërtesa banimi dhe shtëpi në zonat Lubersti dhe Ramenskoje. Banorët të zonës Ramenskoje tregojnë momentet e sulmit. Nëse do të kishin lëshuar edhe një dron tjetër, një nga neve do të kishte vdekur. Bashkëshortja e tij, e cila nuk u identifikua, than se ishte shumë e frikshme, tronditse. Morën fëmijën dhe dolën me vrap. Ishte si një film i frikshëm. Ndërkohë forcat ukrainase njoftuan se rrëzuan 38 nga 46 dronët e lëshuar nga Rusia në sulme gjatë natës. Rusia tha se kishte shënuar përparim në rajonin Ukrainas të Donbasit. Agjencia Shtetërore e Lajmeve në Rusi, RIA, citoi sekretarin e Këshillit të Sigurisë të shprehej se në total gjatë gjithë gushtit dhe 8 ditëve të para të shtatorit, kemi vënë në kontroll një hapësirë prej 1000 kilometra shkatror. Ndërkohë në zhvillime të tjera, Ministria e Jashtme e Ukrainës njoftoi se thirrri të hënën të ngarkuarin me punë të Iranit, Shahriar Amuzegar, për ta paralajmëruar mbi pasojat katastrofike dhe të pariparueshme në marrëdhënien dypalçe, nëse vërtetohen njoftimet se Teherani ka furnizuar me raketa balistike Rusinë. Shtëpia e Bardhit e zërit e Amerikës javën e kaluar se ishte alarmuar nga njoftimet e pakonfirmuara të mediave perëndimore se një dërgesë pa shembull të raketave iraniane me qëllim përdorimin në agresionin e saj kundër Ukrainës ishte kryer ose do të kryhej së shpejti. Gazeta Wall Street Journal njoftoi të premten duke cituar burime të paidentifikuara të Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian se Irani kishte dërguar raketa në Rusi. Kremlini i ka hedhur poshtë njoftimet dhe zyrtarët e Iranit mohuan të hënën të kishin dërguar raketa në Rusi. Ndalemi të shohim të tjera zhvillime. Zyrtarët palestinez njoftuan sot se nga një sulm ajror izraelit nda një kampi tendash brenda zonës humanitare në rripin e Gazës, ku po strehohen të zhvendosurit e luftës 11 mujore, 19 palestinez janë vrarë dhe 60 të tjerë janë plagosur. Izraeli thotë se kishë vënë në shënjestër drejtues të lartë Hamasit. Sulmi vjen ndërkohë që përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikën e Jashtme dhe Sigurinë Josep Borrell po viziton Egjiptin, nga ku kritikoi Izraelin dhe Hamasin se nuk janë të interesuar të arrijnë marrëveshjen për t'i dhënë fund luftës. Sulmi izraelit gjatë natës në një kamp të mbushur me refugjat vrau të paktën 19 persona dhe la 60 të plagosur, sipas zyrtarëve palestinez. Kampi në Muwasi është brenda zonës humanitare të përcaktuar nga Izraeli, ku po strehohen qindra mijëra refugjat të zhvendosur nga luftimet në rripin e Gazës. Njoftimet e para të mbrojtjes civile të Gazës vini në dukje se kishin gjetur 40 trupa pas sulmit. Izraeli mohon këto shifra. Na than të largoheshim nga Rafahu dhe ne u zhvendosëm bashkë me të gjithë të tjerët. Na than të shkojmë në zonat e sigurta dhe erdhëm këtu. Dhe ja, shikoni, kjo është ideja tyre e zonës e sigurt. Izraelitët nuk po lënë ngurë pa goditur. Djali im është 4 muajsh. A është ai luftëtar? Kjo nuk është humane. Fish insanie. Ushtria izraelite tha se kishte goditur militantët e Hamasit brenda një qendre komanduese që ishte vendosur në këtë zonë dhe identifikoi 3 militantë të cilët sipas zyrtarëve izraelit ishin të përfshirë drejt për drejt në sulmin e 7 tetorit të grupit militant i cili nxiti luftën e Izraelit në Gazë. Lufta ka shkaktuar shkatrim të gjerë në Gazë dhe ka zhvendosur rreth 90% të popullatës 2.3 milionëshe të territorit, shumica të cilve janë detyruar televizin disa herë brenda këtyre 11 muajve dhe po përballen me uri dhe sëmundje ngjitse. Sipas zyrtarëve palestinez në Gazë, rreth 40.900 palestinez janë vrarë që nga fillimi i luftës,
mbi gjysma të cilve gra dhe fëmijë. Përpjekjet për arritjen e nën pushimi janë bllokuar vazhdimisht nga kërkesat e papranueshme të palëve. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikën e Jashtme dhe Sigurinë, Josep Borrell, i cili po viziton Egjiptin të martën krahas një delegacioni evropian, akuzoi Izraelin dhe Hamasin se po bllokojnë përpjekjet të ndërmjetësuesve ndërkombëtar për t'i dhënë fund luftës. We have been giving full support, Minister, to you, to Egypt, to Qatar and to the US. U kemi dhënë përkrahjen tonë të plot Egjiptit, Katarit, Shteteve të Bashkuara për të arritur një marrëveshje anëpushimi, një anëpushim që është paralajmëruar shumë herë. Jemi pranë, por ende nuk kemi arritur tek ajo pikë. Why? Përse? Thënë troq, sepse ata të cilët po luftojnë nuk janë të interesuar të japin fund. Prandaj ata po shtiren, nga që qëndrimi i tyre ekstrem, po shoqërohet me mungesën të shkimi dhe veprimet e tyre nuk po kanë pasoja. Unless pretending, because their intransigence is accompanied by total impunity and their acts have no consequences. Ministri Izraelit i mbrojtjes Yoav Gallant tha të hënën se janë krijuar kushtet për të paktën një pezullim 6-javor të luftimeve, që do të përfshinte lirimin e shumë pengjeve që ende po mbahen në Gazë. Por ai nuk u zotua për një përfundim të luftës, që është edhe kërkesa kryesore e Hamasit. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha sot se brenda 72 orësh do dalë me kërkesa për gjendjen e verit të Kosovës, ndërsa akuzoi qeverinë në Prishtinë për sulme brutale ndaj popullsisë serbe, siç tha ai. Ai bëri këto komente pas takimit me dërguarin evropian për bisedime Miroslav Lajçak, i cili këtë ditë qëndroi në Beograd dhe Prishtinë në një përpjekje për të ripërtërir bisedimet. Presidenti serb tha gjithashtu se është i gatshëm për dialog dhe se nuk do të lejojë, siç tha, për ndjekjen e popullit serb në Kosovë. Mos ish njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha të martës se brenda pak ditësh do të dalë me kërkesat e Serbisë kundër zgjendjes në veri të Kosovës, duke akuzuar qeverinë në Prishtinë për përndjekje të popullsisë serbe. Ai bëri këtë komente në një deklaratë për shtypin pas një takimi në Beograd me të dërguarin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Ai tha se gjatë ditës është takuar me ambasadorin amerikan në Serbi Christopher Hill. Që më narë një 72 sata se vratit të javnosti govori që o... Në 72 orët e ardhme do t'i drejtohemi publikut dhe do të flas për atë që kërkon Serbia, për shkak të sulmeve brutale ndaj popullatës serbe, para së gjithash në veri të Kosovës dhe për atë se çfarë nuk ka përmbushur ashtu quajtur bashkësi ndërkombëtare, çfarë kërkon Serbia dhe çfarë do të bëjë Serbia, tha ai. Autoritetet serbe akuzuan të martën policinë e Kosovës për represion në veriun e banuar me shubit serbe, pasi policia e Kosovës arrestoi 4 persona në Mitrovicën e veriut, të cilët kanë ofenduar e më pas sulmuar 2 zyrtar policor. Policia tha se 3 nga të arrestuarit kanë qenë në ndikim të alkoolit dhe me urdhër të prokurorit të shtetit janë dërguar në paraburgim për të marrë në pyetje. Kosova është gjetur nën kritikat e diplomacisë perëndimore për ato që janë cilësuar veprimet e njëanshme dhe të pabashkënduar në veri, ku autoritetet mbyllën komunat paralele serbe të emëruara nga Beogradi, të cilat Prishtina e cilëson të palishme. Operacionin nxiti reagimin e Beogradit dhe përfaqësuesve politik serb në veri, ndërsa presidenti serb tha se me mbylljen e institucioneve të Serbisë në veri është vështirësuar jeta e serbëve, të cilët sipas tij nuk mund të kryen asnjë shërbim. Ja do prisem u tome iz Evrope. I kvinte dojë samo reqi osude, a... Kemi vetëm fjalë dënimi që vinë nga Evropa dhe kuinti dhe nuk shiet asgjë në veprim. Atëherë, sa do që duar të jenë të lidhura, sa do të jesh në një pozitë vështirë që nga viti 2008 dhe para ti, do të ndërmerni veprime që do të qojnë ose në këthimin e disa të drejtave, që do të quaj këthim në gjendjen paraprake, ose të thoni se nuk jeni në gjendje të broni njerëzit tuaj. Ne nuk kemi të drejtë ta themi këtë të fundit sepse jemi të detyruar me kushtetutën e Serbisë dhe rezultatet e dialogut dhe marrëveshjeve të nënshkruara në Bruksel të vitit 2013 dhe me rregullimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe të vitit 2015. Prandaj me masa serioze dhe çështje serioze do të trajtojmë këtë brenda 72 orësh, tha ai. Bashkimi Evropian si dhe Shtetet e Bashkuara po bëjnë thirrje palëve që të zgjidhin çështjet e hapura në kuadër të bisedimeve në Bruksel dhe të shmangin veprimet që mund të nxisin tensione.
I dërguar i Evropian Miroslav Lajçak, i cili qëndroi të premte në Prishtinë, sot qëndroi në Beograd në përpjekje për të ripërtrirë bisedimet. Ai shkroi në rrjetet sociale se në takimin me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në përgatitjet e takimit të radhës, ai ngriti shqetësime të forta për gjendjen e serbëve të Kosovës. Ja sam spreman i danas da idem da razgovaram sa Kurtijem, da imam dialog u Briselu. Unë jam gati edhe sot të shkoj në bisedime me Albin Kurtin të dialogojmë në Bruxelles, por Serbia nuk është e gatshme dhe siç e kam thënë pafundësisht, nuk do të lejoj përndjekjen e popullatës së saj dhe është fare e qartë se ky është qëllimi i vetëm i qeverisë së Kurtit, tha presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Gjatë vizitës në Kosovë, javën e kaluar, i dërguar e Evropian tha se ka një pajtim për një takim mes kryer negociatorve të dyja palëve, por pa dhënë një datë të takimit të mundshëm. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Në Shqipëri, pas një viti të vështirë bujësor, fermerët kanë nisur korjen e misrit mes shqetësimeve mbi koston e lartë prodhimit, çmimin e ulët në treg, por edhe mungesës së subvencionimit nga shteti. Siç njofton korrespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo, ekspertët e fushës së bujqësisë parashikojnë se për shkak të kushteve jo të favorshme atmosferike, këtë vit pritet një rënje e prodhimit të misrit me rreth 20%, gjë që do të ndikojë edhe tek industria ushqimore si dhe sektori i blegtorisë. Me shqetësime për prodhimet e këtij viti, fermerët tashmë kanë nisur korrin e misrit, një nga kulturat më të rëndësishme për bujqësinë shqiptare, pasi misri prej vitesh përbën një zë të rëndësishëm si për industrinë ushqimore ashtu dhe sektorin e blegtorisë. Fermeri Zevndoka është një nga më të njohurit në zonën e Shkodrës për kultivimin e misrit. Ai thotë se ky vit ishte i vështirë për shkak të rritjes së kostos së prodhimit, një fenomen që po vazhdon prej vitesh dhe po ndikon në uljen e interesit të fermerëve për kultivimin e kësaj kulture bujqësore. Kanë mbledhë 172 dylë me kushërinë, me tjetër kanë mbledhë që kanë marrë fare në zafa, po është problemi se del kosa është shumë e lartë e prodhimit. Jo se s'ka prodhuar kollamosi, del shumë e lartë me çmimet që janë 37000 lekë plogimi. Me fjalë plog, frez, mjadhje, fot helmin mrenë, fot kultivimin mëse me dap, me oren, me gjanat. Një dylim tokë vjen me 200.000 lekë shpi, nuk ka ndryshe, po se i boni 1.000 kintel, je i humën. Me shmimin që ashtu është i kalamoqe. Fermeri Kujtim Garupi nga fshati Kosmaqi bashkisë Vaudejës sa po ka nisur korjen e misrit dhe është i kënaqur me prodhimin. Pasi në dynimin e parë të korur deri tani, mori një sasi prej 12 kintale 50 kg misër. Por ai është i shqetësuar për situatën e treg pasi sipas tij po importohet misër nga rajoni me çmime më të ulta se kostoja e prodhimit. Problemi është çmimi se ne na më serbi. Tona se na më serbi se me 23.000 lek ose 24.000 lek se është kintali është shumë mirë për ne. Andaj nuk e pothuaj se ja vlen. Është kur shkon në blegtëri si ka hanë ja vlen, por për tregti si ka hanë shumë do. Mos po him gjatë për Serbinë, ta në shojnë gjana. Si Zefi ashtu dhe Kujtimi nuk përfituan këtë vit nga subvencionet shtetërore në bujqësi, megjithëse i vlerësojnë si shumë të rëndësishme pasi kostot e prodhimit në bujqësi janë rritur ndërsa tregu është i ulët, çka sipas tyre po shton rrezikun që toka të mbetet pa punuar. Aplikimet i kena bërë tona me letra tregut me tapina me tona rregull, zero subvencionim me këtë kosto e prodhimit je i humën. Penalizohen në farkisht, e sëmën se njime tu në penalizohen i fjesë. E dhe tokti kena me sira, dikush një ne pata letë, dikush s'ka si e hmi adhona. Shosës, nuk e kam lukë dhe fort vetin si ka hanë mu me është dhe shek që kam, e kam bua vetë me forcët mija. Specialisti i qëndrës së transferimit të teknologjive bujqësore, profesor Kosandin Hajkoja, thosë se këtë vit në Shqipëri u mbollën rreth 60.000 hektarë me misër, por kushtet atmosferike nuk ishin të favorshme dhe kjo ndikoi në uljen e rendimentit. Këtë vit misri pati shumë probleme për arsye të klimës, në radhë parë nga thatësirat e zgjatur dhe temperaturat shumë të larta. Kanë qenë 3-4 gradë më lart se sa mesatarja shumë vjeçare. Kjo ka sjell padyshim edhe probleme me mushin e kallirit dhe me peshën e kokrës. Në pjesën më të madhe të tokave pa ujë, rendimenti nuk i kalon 4 ton për hektar, që do thotë që mirë është të mendohet për vitin tjetër të shtohet sipërfaqen e ujit.
pa ujë, Misri është shumë e vështirë me këto ndryshime klimatike të kultivohet. Edhe në rajon, thot profesor Hajkoja, këtë vit pati kushte klimatike jo të favorshme për kultivimin e misrit, çka pritet të ndikojë edhe në tregun rajonal të kësaj kulture të rëndësishme, si për blegtorinë ashtu dhe industrinë ushqimore. Edhe në rajon është e njëjta situatë, rreth 30-40% më pak prodhim këtë vit. Parashikohet një rritje e shpejtë e çmimit të misrit, pasi këto vende kanë edhe klauzolat e veta që nuk lejojnë të eksportojnë misër nga vendet e tyre. Sipas ekspertëve, Shqipëria këtë vit pritet të plotësojë rreth 80% të nevojave të saj për misër. Ndërkohë që vitin e kaluar, për herë të parë pas 30 viteve, nevojat e vendit për misër u plotësuan në masën 100%. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo. Kompania Google humbi sot apelimin në nivelin më të lartë gjyqësor të Bashkimit Evropian dhe gjobës prej 2.7 miliard dollarësh vendosur nga Komisioni Evropian. Kompania ishte ndëshkuar për shkak të avantazhit paligjshëm që u jep rekomandimeve të saj për klientët që dëshirojnë të blejnë nëpërmjet internetit. Gjykata e drejtësisë e Bashkimit Evropian bajti në fuqi një vendim të një gjykate më të ulët në mbështetje të masës së marrë nga Komisioni Evropian, që funksionon si organ kryesor antimonopoli Unionit përbër nga 27 vende. Komisioni Evropian pati ndëshkuar kompaninë gjigante të teknologjisë në vitin 2017 për shkak të praktikës së padrejtë orientimit të vizitorëve drejt shërbimit të saj të blerjeve Google Shopping, duke dëmtuar gjithashtu konkurentët. Kjo është një ndër tre gjobat prej disa miliarda dollarësh që Komisioni ka vendosur ndaj kompanisë Google gjatë dekadës fundit, nërsa ka forcuar masat në sektorin e teknologjisë e informacionit. Për para se të ndajemi, do të flasim edhe njëherë mbi debatin sonte në mbrëmje mes nën presidentes Kamala Harris dhe ish presidentit Donald Trump. Ata do të përballen në Philadelphia në debatin e partë të tyre presidencial. Në krahun republikan gjendet ish presidenti Trump, duke u përpjekur të rimarrë detyrën pas një pauze 4-vjeçare. Në anën tjetër, është në presidentja Kamala Harris, kandidatja demokrate që ka rritur entuziazmin ndërsa amerikanët pyesin nëse ajo do t'ia dalë që ta fitojë shtëpinë e bardhë. Analistët thonë se kjo përballje e vështirë e vendos ish prokuroren Kamala Harris përballë një debatuese të sprovuar, siç është ish presidenti Donald Trump. Fushata dhe fjalori i përdorur deri më tani ka krijuar përshtypjen se debati presidencial sonte në mbrëmje do të jetë si një ndeshje e fortë boksi. Në debatin e fundit, ish presidenti Donald Trump doli triumfues. Disa javë pas paraqitjes së dobët në atë debat, presidenti Joe Biden njoftoi tërheqjen nga gara për të rizgjedhur. Tashmë, ish presidenti do të përballet me kandidaten e re të demokratëve, Kamala Harris, e cila ka zgjedhur ka vetëm disa javë që kandidon. Analistët thonë se do të ketë një garë të ngushtë, ku të dy do të konkurojnë për një mbështetje nga një elektorat thellësisht i ndarë. Debati mund të jetë vendimtar. Ata kanë stile shumë të ndryshme. Zoti Trump ka goditur inteligjencën e zonjës Harris dhe parashikon që shanset e tij kundër saj janë më të mira se sa me rivalin e tij të mëparshëm demokrat, presidentin Biden. Debati Trump-Biden i qershorit pati më shumë se 51 milion shikues. Analistët presin shifra të mëdha edhe për këtë debat, ja të cilit ka pritshmëri të larta për të dy pretendentët. Moderatorët do t'i pyesin kandidatët mbi çështjet kryesore, si ekonomia, të drejtat të riprodhuese, politika jashtme, si dhe mjaft çështjet e tjera. Kandidatët nuk do të kenë audiencë dhe nuk do të marrin shënime me vete. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e sotëm. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.